e Elbasani, ku si pasoj e këti shpërtimi të jetë fuqishëmë, kam vetur i plagosur një 29-vjeçar me emrin Enea Thomallari, i cili aktualisht ndodhet në spitalin e Tramës në Tiranë, është transportuar. Qërë? Në? Dëme konstatohen si në derën, pra ku është vendosur objektivi, e cilë është një derë metalike, faktikisht, dhe duke që këtë një shpërtimi i Se gledam na dobro, ne, nije mi se.